אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכם ורחמת אללה וברכתו Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi kështu për të vazhduar ecurin e misioneve tona në lidhje me shkronjat e Kur'anit të ndershëm. Sot me lejet Zotit, do të mësojmë një shkronje të ri. Ajo është shkronja S. Emri i saj i plot është Sinun. Shkronja S. Kur ndodhet në pozitën e saj, të vetme, bëhet kështu. Shiqani ulës. Kjo është sini i vetëm. E fillimit. Shkronja sin e fillimit. Bëhet kështu. Dhe më thonë, kjo pjesa e por dhe viza lidhëse që pranën të lidhët nga ona e soj e majtë për arsye sepse ndodhët në fillim të fjales. Sin i mesit ka këtë form që të regon që lidhët edhe nga ona e djath, më pastaj shkruhet shkronja dhe len lidhjen e soj edhe nga ona e majt edhe nga ona e djath, në dy anët. Sin i fundit është kjo. Çka të regon kjo viza? Kemi përmen zakonisht të gjitha shkronjat se këndej pranon lidhje. Po, ka ona e djath e sajpë, ndërsa ka ona e majt, jo. Shumë bukur. Sini, kur është i vokalizuar, me fetha në të gjitha pozitat e saj, si du të lexuar? Se. Se, shkurt. Se. Jo si, po se. Se. Sini, kur është i vokalizuar me kesra në të gjitha format e saj, varësisht se ku ndodhët në fjallë, do të lexuar si. Si. Shkurt. Edhe sini, kur është i vokalizuar me dhamme, pa marë parasysh formën e saj, pa marë parasysh pozitën këndo dhe tajë, gjda herë duhet lexuar su. Dhe atë, kemi përmendë, detyrimisht shkurt. Bukur shumë. Vazhdojmë tutje. Shkronja S mundet me ardhë me tenvinin N në këtë formë. Edhe pse, në basë mund të na vije rol ose heq, po mundet me marrë këtë pozit. Mundet edhe sini i fillimit të jetë me tenvinin N. Mundet edhe sini i mesit të na vije me tenvinin N. Gjithashtu mundet edhe sini i fundit të vije me tenvinin N. Ndoni se zakonisht tenvini N vjen me elif, por a mundet? Mundet. Logika se përjashtën, ma ardhë edhe në kësisoj. Sen. Shkurt. Sini i vokalizuar, ose kur merë tenvinin N, dhe me thonë, bëhet sin, mund të navije sini i vetëm. Por sini i fillimit me tenvinin in, nuk mund të navije asë njëherë, qysh nuk mund të më ardhë asini i mesit me tenvinin in. Por se navijen ose i vetëm dhe zakonisht vije i fundit. Me tenvinin in. Njëjtë është edhe me tenvinin unë. Që do me thonë, sini i vetë mund të mërë të nvinin, sini
i fillimit nuk mund ta merr ten vinin un, e as i mesit nuk mund ta merr ten vinin un, porse natyrshëm ai duhet të jetë i fundit. Sun. Shkurt. Ten vinat, a do të zgjatur? Jo. Nësë një herë, nësë një formë, nësë një mënyrë. Ten vini gjithëherë, shkon shkurt. Në regull. Vazhdojmë tutje. Shkronja së. Kur dëshirojmë të bëjmë me u të gjatë. E bëjmë kësisoje. Su. Në më dhënë së me dame. Plus vavi, i cili nuk ka asgjë, e barabart me su të gjatë. Shkronja së, kur merë kesra, plus ja, e cila s'ka asgjë, e barabart me si të gjatë, ose vokal i gjatë i, këtu vokal i gjatë u. Ndërsa shkronja së, kur është me fetha, dhe pasaj në vije elifi i vetëm, pa asgjë, atëherë bëhet sa e gjatë. Sa, më falni, su, si, sa, tash këtu shkon gjatë. Ashtë. Sa, dy, takte, bukur shumë, në regullë shumë. Kemi mësu edhe diçka tjetër? Kemi mësu kur shkronja së është me sukun. Ashtu. Sukuni nuk vjen në fillim të fjalës, por vjen në mes ose në fund. Dhe kësisoj bëhet es në këtë rast. Edhe në rastet tjera varësisht. Nuk duhet zgjatur. Shkurt. E shofim tash se si na vije shkronja sin e lidhur me shkronjat e tjera. Zakonisht, kur dëshirojmë të fillojmë fjalin, kur dëshirojmë të fillojmë fjalën për ta shkruar, me cërën shkruen duhet me... Me formën e saj të fillimit. Prandaj e marrim sinin e fillimit. Më pastaj nëse dëshirojmë të vazhdojmë fjalën, me cërën... Form të shkronjës duhet me formën e saj të mesit. Bukur shumë. Dhe nëse dëshirojmë ta përfundojmë fjallën, cilën form të shkronjës duhet ta përdorim? Formën e saj të fundit. Bukur shumë. A shumë e rëndësi, këtë kemi marë, mirë po në rast e tjera, do të vrem dështa një ndryshim të vogël. Qka është një ndryshim? Që të vizat lidhëse do t'jenë më të shkurta. Në të gjitha shkronjat, jo vishë të shkronjat së. Në të gjitha shkronjat. Pse kemi bo këtu ma gjata? Për shkak që me sqaru se nga cila anë pranën lidhje ajo formë e shkronjës. Këtu pranën nga anë asaj e? Majt. Kjo e mesit pranën nga? Të dyamët. Kjo? E fundit pranon vetëm nga ana e djathtë. Vetëm nga ana e saj e djathtë. Po vokalizojmë sën e fillimit me fetha, sën e mesit me kesra, sën e fundit me dhamme. Dhe e lexojmë se si su. Kemi të qartë? Shumë bukur. Para se të shkojmë me lexu, po e bëjmë edhe një rezume të shkurt. Shkronja së në gjuhën arabe, emri i saj i plotë është sinun. Sin. Në të shqiptuar, është njëjtë identike, sikur se shkronja së në gjuhën shqipe. Sin i vetëm është kjo. Sin i fillimit është kjo, i mesit kjo, edhe sin i fundit, dëmë thonë, është kjo. Shkronja së, kur na vije e vokalizuar me fetha, merë këtë formë, këtë pomje, dhe duhet të lexojmë se shkurt. Po, sini, kër është i vokalizuar me kesra, duket kësisoj,
Dhe duhet ta lexojmë si. Shkronja s kur ka dhamme duket kështu dhe duhet lexuar su. Detyrimisht duhet të jetë shkurt. Në asnjë formë nuk guxojmë ta lexojmë se si su. Po zgjati hoj, për shkak të pikturës shkronja para pro këtë çkart. Jo, nuk lejohet zgjatja. E lexon se edhe pauza nëse ki nevojë për me shqyu se çka është shkronja në vazhdim. Se si? Su. Jo me bo. Se, si, su. Nas një formë. Gjithashtu, nuk guxojmë të zgjasim as tenvinat. Shkronja së me tenvinin en, përmenëm mundët me ardhë në të katër format e saj. Ndërsa me tenvinin in, na vije vetëm, e vetme edhe e fundit, ashtu si na vjen edhe me tenvinin un, e vetëm, e vetmeja, edhe e fund, ndërsa e fillimit dhe e mesit nuk pranojnë tenvin për arsye se tenvini nuk vije as në fillim të fjalës e as në mes të fjalës, por detyrimisht vije në fund të saj. Shkronja së e vokalizuar me dhamme dhe masojna na vjen vavi pa kur farsheje na formën vokalin e gjatë u, që duhet lexuar su. Shkronja së e vokalizuar me kesra dhe masojna vjen shkronja jë pa asnjë shenjë dhe pa vokalizuar na formon vokalin e gjatë si. I që duhet lexuar si. Bukur shumë. Shkronja së e vokalizuar me fetha dhe pasoj na vije elifi pa kur farsheje dhe pa kur far vokali na jep vokalin e gjatë a që duhet lexuar shkronjen me të sa, sa, mes is edhe os, sa, jo so, as, si, po sa, a, po e letë gjithër, sa. Ashtu, përmenëm detyrimisht duhet të jetë zgjatja sa dy tonë muzikore. Këto dy e patëm detyrimisht shkurt, këto e kemi detyrimisht gjatë. Në regull, kemi edhe shkronjen së, kur merë sukunin, du t'a lexojmë shkurt. Po, S. Dhe nuk guxojmë të bëjmë A. S, a guxon? Jo. S. Dhe kjo e fundit fare, shkronja S, kur na vije e lidhur në fjallë. Fillojmë me të vetmen, pasojmë me të mesit dhe përfundojmë me formën e saj të fundit. Këtu kemi sjellë shembullin se, si, su. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjen S? Jo. Në rregull. Vazhdojmë për të lexuar. Amar, mund të fillosh? Po. Hajde të lutem. Se, si, su. Bukur shumë. Shma hajde të lutem. Su, si, se. Bukur. E, si, su. Bukur shumë. Mu, si, se. Mu, si, su. Si, su. Ashtu? Se, si, edhe... Me. Bukur. Se, si, me. Bukur shumë. Minire, mund të vazhdash? Se, me, si. Bukur. Si, me, su. Le, si, su. Se, mu, su. Su, su. Bukur shumë. Enes, rreshtin e tretë? Bes, me. Mes, el, letën. Se, bilin, se, ro, vë, res. Bukur shumë. Nida? Me, le, bis, les, te, sil, sile, ton. Bukur. Se, me, si, ro. Bukur shumë. Gëzim? Mes, we, ton, mu, se, em, si. E me, ro, me, su, bu, le, me. Mashallah. Enis? Sën, bë, letin. Bukur? Se, me. Bukur? Lej, se. Mashallah. Lë, mën. Bukur shumë. Nis, nis, betën. Bukur shumë.
Mashallah. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjen në s? Jo. Në rregull. As në lexim e as në të shpjeguar? Jo. Bukur shumë. Çdo sa është e qartë? Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjen s. Ju presim me shkronjat e tjera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.